Ama është interesante. Pa një herë që të një dërën të shtëpia jonë, s'nina mi. Oh, mirë mbrama! Oh, mirë mbrama, mirë mbrama. Ja, Lili, Agonitje, urime dakemja, me shumë dashuri. Urime, urime, Inshallah i bën edhe 100. Mirë, faleminderit. Që jeni ani mirë? Mirë. Mirë mbrama, që jeni ani mirë. Kuku. Valla boll mirë që po vina që të bashkë si në shpi, me të kallzu si jam idhnu dhe me atë emrin. Mirë mbrama, mirë mbrama, e zoja shpise, mirë mbrama, mirë mbrama, e zoja shpise. Po bre, Po, po. është njëri kur vjen e njëhet pas si në shpi të vetë më Pas konë. më konë kralic. E, bashkë kralic, ha. E, qa kom me të kallzue? E kom pasun e kumarën, rahmet i pas shpirti. U kon katonar, po i meqëm, i lexushëm, u kon zotni me kravat, me, o zot çfarë. Po e kom njoft mëre, daja is. Po. O, po njeri mirë u kon. Shiti. E po ta po njerë në rrugë. Edhe? Po ec. Tu fol me të, tha, qa tha, unë nisa me marrë, tha, diçka Dostojevskit. Po. Tha, shoh idiotin te shpia e kom, po s'është i Dostojevskit. Kjo, kjo, zatën, po të ngrëtë edhe eci, shkoj. E, e aj rahmetlia, thojke, shumë fjalë të meqme. Po. Thojke, martesa, thojke, është sikur orari i orëve, edhe në orari, kur e Po. merr. Për shembull, ja nis me kimi, gjithqysh ka me pas, edhe fizik edhe matematik. Po. Po me bo me ja nis me matematik, nuk ka mirë. Mirë e ka pas. E, unë i këti temit, Ha. pi tham. Zemër, bënë mu dridh krejt bre. Edhe? Klap dorën, ma kapi me delikates. Ha. Qëj nalt, më sillin ja. E qysh e qa ki? Mi ka shti gishta që ti kërë! Mi ka dridh krejt! Ka dridh? Krejt ka dridh! Unë që aty të shpia të ushti me djalin tem. Kejt ma garë, bre, kejt. Ushti isha me të dhe isha, po në ma i guximshëm, ma burr, ma... Jo, po kështu, jo, o, thash, kejt i dojnë, thash, a din, mashkujt ma të guximshëm. Po. Thash, që unë për veti, unë i du mashkujt që janë shumë të guximshëm. Normal. S'kom ditë sen në ta burri jem, veç kur të ma ka lëshuar një vështrim të thellë në sy. Dhe më tha, jetrosh. Pa shka mujtë mërë. Guxim. Kjo i jami po vjen e po më thot, oj zemër, qa po vizlon shpia? E pas ke pastru, e pas ke bo pasqyre. Thash, s'ka pos gjithë ditën internet, na shta për qata. Nuk e jami po më thot sa po fol vetë me vete. E, e. Ki të foli vetë me vete. Kur gjë s'është tash me fol vetë me vete. Fërka fillon aty, kur ti e lut vetën tonë me përsërit edhe njerë se se kini mirë. Po, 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 gjithë po. Edhe? Po normal? Normal. Kejt njerëz folin vetë me vete. Krejt. Po. Po de, ti mos ki apet naj farë fërke. Fërke? Po. O, po më vjen edhe po më thot. O i zemër, tha të kom thirë, tha 5 herë. Po. Unë e hiq. Tha, 10 SMS-a ti kom qu. Ë? Pse s'më lajmërohesh bre në telefon? A. Une, pja kthej, besa se aty, pja kthej. Më fal, po nuk shkruhna me burrat martu. Më burri jam po më thot je xheloze. Ti xheloze, a? Tash unë xheloze. Tash jo hiq, ama hiq. Veç me bu e me të pa me dikan tjetër. Pasha që të zët, s'ka me pos spital publik, privat, as ushtarak që kanë me të shnush. Ky jam unë të fol me ta. E. Po du llaf diçka me bo, në të fol, e, e hap ti gojën për gjë, e. Thashë, qa pe hap gojën sa herë po du me fol me ty? Ë? Tha, nuk pe hapi, po mundohna diçka me të kallzu. Po e hupje, o, zot po e hupje. Oj budallic, nëse burri o idhnu me ty, mule, shko pajtoju me to, mule, mule, mule. Se kishe? Qysh pse mule sa se ka marrë vesh që jeta pa ty është e mrekullushme. O, kallzom një sen. A ko ma mirë se me hongër qebapa mas një pune edhe një dite të lodhshme. Ka more qysh s'ka? E. Hanë qebapa pa u lodh hiç. Qysh shkojna me hongër? Shkojna me ngë, një dost jemi, Woody Alleni, Po? Telashet janë si letra higjienike. E merr një dalin 10 5. O, hiç keq se ka pas natën e mirë. Natën e mirë. Mezi pres me.